Kryeministri i Kosovës, Albin Kurti, u ka bërë përsëri thirrje qytetarve sërb që të mos bojkotojnë e braktisin institucionet e Kosovës, derisa a shprehur se sundimi ligjit nuk është zgjedhje, por detyrim. Në mbledhjen e qeverisë së Kosovës, i pari ekzekutivit ka thënë se presioni dhe sulme ndaj qytetarve në katër komunat veriore janë dëshmi se çka prodhon mungesa e sundimit të ligjit. Kurti është shprehur se problemi qytetarve sërb nuk janë vendimet e qeverisë së Kosovës, por sulmet me bomba, djegjet e veturave dhe shtëpive e kërcënimet që po u bëhen. Ne duam sundim të ligjit sepse duhet sundim i ligjit. Nuk është zgjedhje, është detyrim. Mungesa e tij është kërcënim për të gjithë. Me këtë kërcënim më së shumti po ballafaqohen bashkëqytetarët tonë në katër komunat në veri të vendit tonë. Presioni dhe sulmet ndaj tyre nga banda individ kriminal janë vetë dëshmia se çka prodhon mungesa e sundimit të ligjit. Ndërkaq, ministra e drejtësisë Albulena Haxhiu, pas mbledhjes së qeverisë, ka thënë para mediave se qytetarët dhe prokurorët e dorëhequr në veri nuk do të mund të kthehen sërish në sistemin e drejtësisë. Persona të cilët dorëhiqen nuk mund të kthehen sërish në sistem. Për faktin se është goditje për sistemin e drejtësisë për Republikën e Kosovës që një gjyqtar dhe një prokuror, sidomos për sistemin e drejtësisë, të dorëhiqet për shkak të dirigjimeve që i bëhen nga Vučići. Ajo ka deklaruar se përkundër dorëheqjeve, gjykata dhe prokuroria në veri po funksionojnë dhe qytetarët po marrin shërbimet e nevojshme. Qeveria e Kosovës në mbledhjen e së mërkurës ka miratuar projekt ligjin për sistemin qendror të evidencës penale, udhëzimin administrativ për saktimin e listës dhe llojeve e pajisjeve ndihmëse që ofrohen falas për personat paraplegjik dhe tetraplegjik, e koncept dokumentin për buxhetimin e përgjithshëm gjinor. Po ashtu u aprovua vendimi për shitjen e automjeteve zyrtare të Ministrisë së Ekonomisë, të cilët janë të papërdorshëm, si dhe ushtua në programin legislativ për vitin 2022, projekt ligji për plotësimin dhe ndryshimin e ligjit për energjinë si nevojë nxitur nga situata energjetike në vend.